klasi e brëndshme, ka rrjedhur dy grupime, ka rrjedhur diçka në formën e një denoncimi që nuk është i pari në, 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 në praktikën e spakot, të a themi troq njëzve, spaku me këshu punon, me denoncime të sajuara, të stisura, me njërez që s'kan lidhje me gjën, ku dion, dhe në përpëjitur njëri, dhe u oh, pritë se kanë sa dokumenta unë nga Austria, pa vashma, ku shjeti njërë. Këmëtan, pra, nuk bëhet kur kjo e kushiti? Jo, a, a pa përja sila sila, hajtë denonzim dhe spaku mërët vetëm me fashatheme. Spaku nuk mërët, nuk ka kohët mërët me kontrolën e lartë të shtetit, nuk ka kohët mërët me inspektoratën e lartë deklarinit pasurive, por mërët me kalzus popullor të, të, të kësa natyre, që është në fakt pjesë e një lojët e brëndshme, pjesë e një grupit brëndshme. Pra nga këtë debat në doli në pa edhe përfshirja e Arben Ametajt në mardhënje me Klodian Zoton. Tani, në vend që të bëjmë pyetjen si ka mundësi që pas kemi ardheri këtu, kemi akuzuar njërës ka njërës sot, që janë në burg, me tre akuzën kërris, që që janë të papjekura, që janë të paformsuara si akuza, pse janë të papjekura, se pas ka nëruhetimet pra, pas ka e-mail e këj e-maili i Klaudian Zotës, që ka thesarë, që as pas ka, tëse pas ka nëledzuar akoma, si kanë nërejtë akuzët,